Jam tashrë me trajnerin e skuadrës së Borës, Arben Krasniqi, trajner fitorja pare Borës, në shtatë një fitore historike duhet ditë që është një klub i ri, fillua ndeshën e dominua që nga fillimi, ndashtë i patë disa ullje në lojë, në qerikun e dytë dhe fillim qerikun e tretë, por se përshkruan kontributin e lojtarve tuaj, edhe pse i hendi kepuar në skuadër ku mungoj Klej, më pas e dëmtoj edhe Gjurin një tjetër lojtar. Po, edhe gjithashtu një mungesë tjetër ishte edhe shpeshe në problemet me personale, por prapë se prapë Bora performoj shumë mirë. Po, mendoj, unë e prapë e kom cikë që edhe lojnë e kalumë që e kina hupë këndër bashkimit, neve në ka kushtu shumë mungesa jetë mirëzeqirit në skuadër, në dhe me thonë, fazën përgatitore kemi qenë një ekipë shumë më ndryshe me to sëso pa to, edhe lojt cilat i kemi hup në kampionat, i kemi hup me fajin ton, edhe me mësë eksperiencën ton. Mu pëm vjen shumë mirë që faktikisht me 80% të potencialit vendor kemi lujt, edhe kemi mri një fitore të thellë edhe të sigurt, edhe unë e gjithmonë kom qef që ma shumë me lujt lojtar të unë, sësa lojtar të huj, edhe me pas ma pak lojtar të huj, e ne do të vazhdojmë me punu. Unë besoj në këtë skuadër, besoj ndoshta do të na nevojitet mi bu disa ndryshimet të lojtar të huj. Tash nuk e dim shkaku i dëmtimeve, shumë po kemi dëmtimet, pësashisht të kletar të huj. Besojnë këtë skuadër, është skuadër e, dhe me thonë, e re, hera e por në Super League, i kemi problemet tona, po unë menoj që me një vullnet edhe me një angazhim të madhë, kina mi ka përqyja ato edhe kina me qenë një ekip serioze në Super League. Trajner gjithashtu edhe në gjirën e por ndaj yllit patë një përstija po një start të tilë, por në fund e unë bëndeshën, a keni mësuar disë nga gabimet, si me rujtë qëtësine dhe e përsin sënë da i vlasnimit? Po, aty, shqyqeni, edhe sot ka qenë pikpytje a lunë kë Kleja nuk lunë, edhe këndër yllit ne kemi lujtë, dhe me thonë, shumë mirë, a i ka qenë i lëndum, nështë ka qenë gabimi jam që e kom shtinë lujtë, edhe tani, dhe me thonë, ka ardhë situata që me unë minutën e fundit. Sot, do me thonë, kemi vendosë që me lujtë me qëta lojtarë që mujnë me lujtë, e ka ndonë maksimumin, edhe përshijet momentin që jepi maksimumin, jemi skuadrë e barabartë me gjitha skuadrët e Superligës. Në erurime edhe njerë, falimderit për kohën që të gjithë të sërë. Falimderit edhe juve. Ishëm edhe me trajnerin Arben Krasniqi, ku skuadra Borës edhe u njoftua me fitoren e parë sezonale, tashmë është nivelizuar ajo pjesa e treshës së fundit, tashmë edhe Bora dhe Proton Cable prezenten që kanë ngarë një fitore, ndërsa Vllaznimi me P-n që kanë nga dy dhe kampionati që po vazhdon të bëhet edhe më interesant. Por sidoqoftë të jetë, unë fillimisht ju falenderoj gjithë juve që ishit me mua në komentim, por edhe në pjesën e intervistave nga unë Andi Loxha. Natën e mirë dhe mirë mbeçit. Fundjavë të mbarë. Gjithatë mirat.